Një atentat me tritol është regjistruar mëngjesin e kësaj të martë në vaun e Dejës. Objektivi ka qenë kreu i rithemelimit në degën e vaut të Dejës, Benard Ndreca, i cili sapo kishte hipur në mjed dhe ndodhej me nënën e tij. Si pasojë shpërthimit nuk ka patur të lënduar vetëm dëme materiale, çka lë të kuptohet se sasia e tritolit ka qenë e vogël. Burime bëjnë me dije se Ndreca është prerur se nuk ka konflikte me askën dhe se nuk ka dyshime tek askush. Ndërkohë, policia ka të dyshuar dy persona, të cilët kishin kryer mbrëmjen e kaluar lëvizje të dyshimta rreth banesës së Benard Ndrecës. Ngjarja e rënd është regjistruar rreth orës 7:10 minuta në fshatin Paçam, pranë banesës së Ndrecës. Sasia tritolit u vunë në pjesën e përparme të makinës, ndërsa shpërthimi ka ndodhur në momentin që Benard Ndreca ka hipur në mjetin e tij tip Audi. Shpërthimi është kryer me telekomandë. Prove dobishme për efektivet e policisë janë kamerat e shumta të sigurisë në banesën e Ndrecës. Pamjet janë sekuestruar nga grupi hetimor dhe do të mund të zbardhin ngjarjen në rënd dhe autorët. Një pistë për shkakun e atentatit mund të jetë një mesazh nga posti i tij politik në prag të zgjedhjeve vendore. Fillimisht Benard Ndreca ka ndezur makinën, e ka lënë ndezur dhe është rikthyer në banesë për të veshur këpucët. Ai është rikthyer në makinë dhe më pas, në momentin që ka qenë duke u nisur, makina e tij tip Audi ka shpërthyer në pjesën e përparme. Me të ka qenë edhe ëma, e cila ishte duke pritur në pjesën e prapme të makinës. Në vendin e ngjarjes janë paraqitur policia dhe prokurori i caktuar, ndërsa kanë kryer edhe veprimet hetimore, teksa ka mbërritur dhe ish deputeti i Partisë Demokratike Zefila, i cili kandidon me 14 maj për kryetar bashkie. E pranishme është edhe deputetja e Partisë Demokratike, Greta Bardeli.